Përshëndetje zonjat dhe zotrinj, ky është edicioni qendror këtu në ekranin e kanalit 7, ndër të tjera do të ndiqni. Presidenti Trump fton Edi Rama në Washington, kryeministri deklaron se po udhëton drejt SBA-s për të marrë pjesë në themellimin zyrtar të Bordit të Paqes. Gjykata lë në burg autorin e grabitjes së një filiali banke në Tiranë, autori shfaqet i penduar në seancë, krimi ndodhi për shkak të borxheve të mëdha. Tregtarët po importojnë më lirë për shkak të rënjes së euros, por në Shqipëri ndryshimi për konsumatorët nuk vëret as pak. Çmimet njojnë vetëm rritje. Ritmi i rregullt i zemrës po bëhet një problem për shumë njerëz. Mjekët tonë se çdo vit vendosin deri në 600 pajisje kardiake, kryesisht tek moshat e treta. Vjojmë gjërësisht me lajmet. Presidenti Amerikan Donald Trump ka ftuar kryeministrin Edi Rama në Washington për të marrë pjesë në nisjen e aktivitetit të Bordit të Paqes. Lajmin e ka bërë të ditur vetë Edi Rama, i cili sqaron se Shqipëria ka privilegjin që të jetë një shtet themelues i këtij bordi. Kryeministri Edi Rama do të udhtojë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të marrë pjesë në ceremoninë e themelimit të Bordit të Paqes. Në podcastin e përjavshëm, Rama njoftoi se ka marrë ftesë nga presidenti Donald Trump e do të vizitojë Washingtonin së shpejti duke hedhur poshtë pretendimet e opozitës se ai nuk udhëton dot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Siç e paremërova, do të jem në Washington për themelimin zyrtar të Bordit të Paqes dhe për fillimin e aktivitetit të atij bordi, ku Shqipëria ka privilegjin të jetë shtet themelues dhe ku Shqipëria nuk do të kontribuojë me para për të antarësuar apo për të qëndruar si antare e përhershme, po kontribon me dinjitetin. Kryeministri Edi Rama shfrytëzoi podcastin për të sqaruar se të hënën do të depozitojnë në parlament ndryshimet në kodin e procedurës penale që ndalojnë pezullimin e ministrave. Dhe të hënën në cilësinë e deputetit, unë së bashku me kryetarin e grupit Oland Balla dhe me kryetarin e Komisionit të Ligjeve Ursi Manja, pra me 3 firmat tona, do të depozitojmë nismën për të adresuar menjëherë boshllëku në fjalë. Kryeministri përsëriti se ka disa funksione që nuk mund të pezullohen nga gjykata. Nëse ti thua që unë pezulloj një ministër, unë pezulloj president Republikës, unë pezulloj kryetarin e kontrollit lartë shtetit dhe ku di unë disa të tjerë që mbulojnë funksione të pa delegueshme, faktikisht ti prodhon një pasojë të menjëhershme të barabartë me shkarkimin, sepse nuk është pezulluar thjesht personi, siç mund ndodhi me një drejtor punën e cili e bën dikush tjetër, por është pezulluar funksioni. Debati nëse një ministër mund pezullohet apo jo nga gjykata lindi në fund të muajit nëntor, kur gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK-ut pezulloi zëvendës kryeministren Belinda Balluku si mas sigurie, pasi numri 2 i qeverisë po hetohet për shkeljen e barazisë në tendera. Kryeministri Edi Rama kërkoi nga gjykata kushtetuese shfuqizimin e kësaj mase, por ai e humbi betejën pasi gjyqtarët u ndan 4 pro ankimimit të tij e 4 kundër. Në këtë situatë, Partia Socialiste ka vendosur të ndërhyjë në kodin e procedurës penale për të ndaluar pezullimin, jo vetëm të zgjedhurve siç është parashikimi aktual, por edhe të ministrave e disa funksioneve të tjera. Arkivi i qeverisë sipas demokratit Sali Berisha përmban qindra raste të delegimit të firmës nga ministrat. Berisha tha se ndryshimet ligjore Rama po i bën për të mbrojtur veten e tij dhe jo Belinda Ballukun. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shfrytëzoi rrjetet sociale për të replikuar me kryeministrin Edi Rama për nismën e tij ligjore për të ndaluar pezullimin e ministrave nga gjykata. Sipas Berishës, funksionet e ministrit janë të delegueshme, pasi ka me qindra raste kur ministrat delegojnë firmën e tyre. Në arkivin e Këshillit të Ministrave janë me jo 10 apo qindra vendime të firmosura me autorizimin e tij nga zëvendës kryeministrat përkat sipas kohës. Sipas Berishës, nisma për ndryshim e ligjit është në fakt një nismë për të mbrojtur nga veprimet e drejtësisë vetë kryeministrin. Deputeti Edi Rama paraqet në parlament mandamentin për të mbrojtur nga pezullimi, nga gjykas apo prokuror kur e kapin në krim kryeministrin Edi Rama.
kërkon pra të krijojë një mburojë ligjore. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka bërë qartë se opozita nuk do të përfshihet në asnjë nisëm për ndryshimin e ligjit për të ndaluar pezullimin e ministrave. Ky buxhet për herë Autori grabitjes së një filiali banke në Tiranë është lënë në burg nga gjykata. Avokati pretendon një masë më të butë sigurie pasi krimi erdhi si pasojë e presionit të lartë financiar nga borxhet e mëdha. Gjykata e Tiranës ka lënë në qeli 61 vjeçari Barzul Fusha, autori grabitjes me armë zjarri të një banke të nivelit të dytë në kryeqytet. Në seancën e masës së sigurisë, biznesmeni i ndërtimit nuk ka dhënë asnjë deklaratë përpara tokave të zeza. Ai është shfaqur në gjendje të rënduar dhe i penduar për krimin e kryer. Por nga ana tjetër avokati i tij ka thënë në seancë se Fusha ka vepruar në kushtet e një presioni të rënd financiar për shkak të detyrimeve të papaguara ndaj punonjësve të tij, si dhe borxheve që kishte. Sipas tij, biznesi 61 vjeçarit po kalon një krizë financiare, çka ka rënduar më tepër situatën personale dhe psikologjike. Madje avokati ka kërkuar edhe një ekspertizë mjekësore të shëndetit mendor të klientit të tij. Referuar dëshmisë që ka dhënë Barzul Fusha me njëherë pas arrestimit, ai ka thënë se ka borxhe afro 70.000 euro. 61 vjeçari sapo parkoi makinën e tij, fillimisht u fut në një kafe ku qëndroi pak minuta, me pas është futur brenda bankës ku në çantë kishte fshehur Kalashnikovin. Pasi qelloi një herë në dysheme, arriti që të marrë nga arka bankës afro 8 milion lekë të vjetra dhe sapo tentoi që të dilte nga banka, u arrestua me një herë nga efektivet e komisariatit numër 2. Produktet e importit po blihen më lirë për shkak të rënjes së vazhdueshme të euros, por ky ndryshim nuk vëret as pak në treg ku konsumatorët detyrohet të blejnë me çmime edhe më të larta. Gruri dhe mistri si baza e grupit kryesor të ushqimit, buka e pasuar nga perimet, frutat dhe produktet të tjera u importuan me kosto më të ulët gjatë vitit të kaluar krahasuar me 2024 sipas të dhënave të Instat. Megjithatë, kjo rënje e kostove nuk u reflektua në çmimet që paguajnë konsumatorët shqiptar. Zhvillimet e fundit të ekonomisë tonë, njëkohësisht e faktorët e jashtëm që ndikojnë në mënyrë të pashmangshme, tregojnë që çmimet e produkteve dhe sidomos nga fuqizimi artificial i lekut dhe rënja e fuqisë blerëse të euros, importet janë më të lira dhe logjikisht kjo ulje e çmimeve të importit duhet të reflektohet pranë me kanalet përkatëse të përcillet tek konsumatori dhe mallrat e importit të blihen më lirë. Edhe pse duhet i blini më lirë, në fakt po nxjerrin më shumë para nga xhepat tonë në përditshmëri për blerjen e këtyre produkteve. Karakteristik të ekonomia jonë, ndryshimi i çmimeve, i luhatjeve të tregut të jashtëm nuk transmetohet në tregun e brendshëm, nuk vjen tek konsumatori. Korrupsioni, mungesa e kontrollit për konkurrencë të ndershme, ekzistenca e kompanive të mëdha të shitjes me shumicë, të cilat vendosin dhe një lloj monopoli në treg për shumë produkte. Përveç kësaj, shumë produkte që u përkasin të njëjtave kompani shiten më lirë në vende me ekonomi më të zhvilluara si Gjermania, Italia apo Spanja, ndërsa në Shqipëri ku paga mesatare është rreth 830 euro, ato shiten më shtrenjtë. Po të referohemi vendeve të Evropës, vendeve të zhvilluara të Evropës, ne përsëri kemi në ca vende të VSH të lartë, pra taksën e konsumit e kanë të lartë, por për produktet ushqimore që ndikojnë shumë në koston e jetesës dhe që ndihmojnë shumë në uljen e varfërisë dhe rritjen e standardit jetesës, këto shtete ose vendosin të VSH më të ulët, ose e zerojnë për një farë kohe sa të bëhet një lloj balancimi. Si pasojë e këtyre faktorëve, Shqipëria renditet ndër vendet e fundit në Europë për fuqinë blerëse. Sipas të dhënave të Numbeu, një qytetar shqiptar mund të blejë vetëm 47% e madrave dhe shërbimeve që mund të përballojë një qytetar amerikan. Shumë njerëz vuajnë nga ritmi i çrregullt i zemrës që mund të sjellë pasoja për jetë që nuk trajtohen në spital. Mjekët thonë se çdo vit vendosin deri në 600 pajisje kardiake, kryesisht tek moshat e treta. Numri personave që shfaqen probleme me zemrën po rritet çdo ditë më shumë, po ashtu edhe vdekjet e shpejta si pasojë një infarkti kardiak. Ritmi i çrregullt i zemrës është një nga shqetësimet kryesore që në shumë raste kërkon implantimin e pajisjeve kardiake për rregullimin e funksionit të saj. Sipas mjekëve kardiolog, gjatë një viti realizohen rreth 600 ndërhyrje të tilla. Implantimi i pajisjeve kardiake bëhet për qëllimin e rregullimit të problemeve me ritmin e zemrës, të cilat mund të jenë të rrahura nga dalta
ose ndonjëherë të rrara të çrregullta apo të shpejta varësi sëmundjes që ka pacienti. Ne implantojmë mesatarisht rreth 500 deri në 600 pajisje kardiake në vit. Një pjesë prej tyre janë pacemakera, të cilat mund të jenë të thëna në gjuhë të thjesht me një dhomë apo me dy dhoma, por janë edhe aparate defibrilator kardiak të implantueshëm, të cilat implantohen tek pacientët me aritmi të rrezikshme malinje që kërcënojnë jetën, dhe terapitë e resinkronizimit, të cilat implantohen tek pacientët me insuficiencë kardiake. Këto pajisje implantohen kryesisht te pacientë të moshës së tretë, por ka raste edhe te të rinjt. Specialistët theksojnë se pacientët që kanë kryer një ndërhyrje të tillë pas rikuperimit mund të vijojnë një jetë normale. Kurrësisht është mosha e tretë, ajo që preket më shumë nga problemet e ritmit të zemrës, veçanërisht me të rrahura të ngadalta, por patjetër kemi shpesh mosha të reja, qoftë patologji të lindura, që lindin me një problem të sistemit konduktiv të zemrës, apo pacientë të cilët kalojnë infarkt në moshë të re, me një zemër të dëmtuar, të cilat ka nevojë t'ju implantohet një pajisje kardiake për parandalimin e vdekjes papritur apo rregullimin e funksionit të zemrës. Një pacient që vjen në gjendje të rëndë, që ka bërë gjendje të fikti, që mund të ketë rrahura 20-25 minutë, dhe në momentin që i vendoset një aparat pacemaker, përmirësimi është imediat, i menjëhershëm, fantastik, pacienti ndihet mirë, shkon në shtëpi për 24-48 orë dhe bën një jetë praktikisht normale. Mjekët kardiologë apelojnë për kryerjen e kontrolleve periodike pasi edhe një infarkt i trajtuar mbart rrezik për jetën. Pediatria në Elbasan është mbushur plot me fëmijë të prekur nga virozat. Mjekët vërejnë se janë shtuar rastet me komplikacione tek foshnjët nën 3 muaj. Ata këshillojnë që prindrit të mos neglizhojnë temperaturën e lartë. Edhe gjatë muajit shkurt në repartin e pediatrisë në Spitalin e Elbasanit është shënuar një fluks i lartë i fëmijëve të prekur nga gripi dhe virozat e stinës. Sipas mjekëve, numri i rasteve ka kaluar mbi 110 fëmijë në 24 orë, ndërsa është rritur ndjeshëm dhe numri i shtrimeve në spital. Mjekja pediatre Irena Palloshi shprehet se më shqetësues është fakti që po vihet rritje e rasteve edhe tek foshnjat nën moshën 3 muajsh. Sipas saj, virozat gastrointestinale kanë lënë vendin për virozat respiratore, duke bërë që shumica fëmijëve të paraqiten me temperaturë, koll dhe zë të ngjirur. Megjithatë, ka dhe raste që vinë me temperaturë të lartë, dhimbje barku dhe të vjella. Më shumë paraqiten fëmijë me probleme të traktit respirator, sepse vazhdojmë të jemi në stinën e dimrit. Janë fëmijë me koll, me temperaturë, fëmijë me fishkëllima, fëmijët që janë alergjik, kemi fëmijë me bronkiolite, me otite, por kryesisht predominojnë edhe fëmijët me temperatura rebele me gjendje gripi, pra me gjendje virusale, pa asnjë prekje tjetër. Mjekët pediatër theksojnë se ndryshimet e shpeshta të motit ndikojnë ndjeshëm në përhapjen e infeksioneve respiratore, ndaj prindrit këshillohen të mos neglizhojnë shenjat e para të sëmundjes. Këshilla jonë është sidomos kur kanë bebat vegjël dhe fëmijë të moshave shkollore në të njëjtin ambient, të kenë kujdes që bebat i vegjël të mbajnë në një ambient të pastër, të veçantë, sepse bebat e vegjël 1 muaj, 2 muaj na vijnë pikërisht fëmijë që janë të infektuar nga fëmijët e moshave shkollore që kanë motra dhe vëllezër në shtëpi. Mjekja Palloshi u bën apel prindërve që gjatë këtyre ditëve të tregojnë kujdes të shtuar, duke shmangur grumbullimet dhe ambientet e mbyllura. Ajo këshillon që fëmijët të paraqiten menjëherë në spital nëse shfaqin temperaturë të lartë rezistente, të vjella, vështirësi në frymëmarrje apo lodhje të theksuar. Në shkollë, komunikimi mes nxënësve dhe mësuesve shoqërohet shpeshherë me tensione. Kjo vjen për shkak të ngarkesës emocionaleve të të rinjve, por edhe nga mungesa e trajtimit të problemeve të moshës. Ndikim të madh në këto fenomen kanë rrjetet sociale. Raste të përsëritura konfliktesh mes mësuesve dhe nxënësve tregojnë për një mungesë komunikimi që po zgjerohet çdo ditë më shumë në ambientet arsimore. Ekspertët e lidhin këtë përplasje me ngarkesën emocionale që mbartin të dyja palët. Nxënësit që përballen me presion social, vështirësi të moshës, mungesë orientimi emocional, të rinj që shpesh reagojnë me impulse dhe agresivitet përballë situatave që nuk dinë t'i menaxhojnë. Nga ana tjetër, mësues nën presion të vazhdueshëm profesional. Fëmijë i cili vjen me një bagazh
emocional shumë të ngarkuar dhe që e shpërthen në gjatë pjesës mësimore, ashtu sikurse mësues të cilët vinë me një ngarkesë shumë të madhe, ju duhet të menaxhojnë auditore me nxënës çdo ditë dhe nuk thellohen në njohjen e problematikave të mëtejshme sociale të nxënësve të cilët kanë. Pra duhet një njohje më në thellësi sepse shkolla nuk fillon dhe nuk mbaron me ato orë mësimore. Sipas psikologëve, problematika nuk është e izoluar. Shoqëria po përballet me një klimë të ashpër komunikimi, ku modelet agresive dhe mungesa e empatisë po ndikojnë drejt për drejt të rinjt. Kjo është diçka nuk është e momentit. Është diçka e akumuluar me kohë, me ditë, për shkak të egos apo dhe imitimeve që ndikojnë në rrjetet sociale, që është një fenomen tepër i frikshëm, dhe arrin të kryejnë të gjitha aktet të dhunshme në forma të ndryshme. Në mosdo apo çdo pjesa e grupit apo një individi apo një adoleshenti të caktuar do përfshihet në atë vorbull të atij grupi për të qenë pjesë atij grupi. Do të thotë që mos ndjehet indiferent. Dhe ky është një problem që këto janë hallka që duhet zgjidhen brenda arsimit, brenda shkollës. Të jesh mësues sot në ditët e sotme është një ngarkesë tepër e madhe. Është një ngarkesë qoftë morale, qoftë psikologjike, dhe është ajo ngarkesa e madhe që nuk arrin të gjetë një komunikim qoftë edhe me fëmijët, qoftë edhe me prindrit. Po aq rëndësishëm sipas psikologëve, mbetet bashkëpunimi i vazhdueshëm i prindërve me shkollën, sepse dhuna në shkollë është treguesi një marrëdhënie që kërkon përgjegjësi të përbashkët. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë, mirupafshim.